Shkëndia vazhdon aktivitetet e saj në merkaton e janarit, duke angazhuar futbolist të rinë në drejtim të kompletimit të ekipit në pozitat ku ka pasur nevoj. Në këtë drejtim, aktivizimet e fundit që janë bashkuar skuadrës janë mbrojtësi i majt Stefan Ashkovski dhe portieri Enes Azizi. 22 vjeçari Ashkovski vjen si huazim për 6 muaj nga Partizani Beogradit, me opsion për të vazhduar bashkëpunimin edhe për 6 muaj të tjera. Bëhet fjalë për futbolist kualitativ që kanë luajtur regullisht në përfaqësuesit e reja të Maqedonisë, U17, U19 dhe U21, ndërsa përveç Partizanit ka luajtur si huazim te Teleoptiku, Donji Srem dhe Napredak, Krushevaci në Serbi, si dhe së fundmi në Stromokset në Norvegji. Ai vjen në Shkëndi për të përforcuar kraun e majtë mbrojtjes, ku pas largimit të Urdinovit, për momentin konkuron vetëm Xhelil Abdullah. Ndërkohë, portieri 20 vjeçar Enes Azizi vjen si talent i madh me cilësi të larta, gjatësi prej 194 cm dhe nga ai pritet që së shpejti të imponohet me cualitetin e tij. Azizi me Shkëndijen ka firmosur kontratë për 18 muaj, ndërsa me ekipin punon që nga vjeshta e vitit të kaluar, duke konfirmuar potencialin e tij në seancës stërvitore dhe disa ndeshje me ekipin B të Shkëndijes. Jam shumë i lumtur që jam pjesë e Shkëndijës dhe do të jap maksimum për këtë ekip. Po sigurisht se Shkëndija u shumë në Ballkan është shumë ekipe e madhe. Ndryshe, Enes Azizi është i lindur në Lozanë të Zvicrës dhe ka në shtetësi zvicrane dhe shqiptare. Me futboll ka nisur të merret e skuadra e Lozanë Sport për të qenë më pas një periudhë pjesë e Dardania Lozanës. Talenti i tij i madh bëri që një kohë të kaloj te kampionët e Francës PSG, mirë po pengesu bë Lozana që nuk lejoi firmosjen e kësaj marrëveshje. Më pas Azizi kaloi në Itali te skuadra e Reginës ku ushtronte në ekipin e parë dhe kishte statusin e portierit të tretë, ndërsa zhvillonte ndeshje me ekipin e juniorëve. Shkëndija sjell Azizin si një portier premtues dhe me cualitete të mëdha, e cila pritet i dëshmojë në periudhën që pason. Me Stefan Ashkovskin dhe Enes Azizin shkon në 4 numri i përforcimeve të Shkëndijës në këtë merkato, pasi paraprakisht si futbollist të rinë në fanellën kuqezi u prezantuan Viktor Nildo Jufo dhe Besir Demiri.